besimtari, muslimani që e beson Allahun, e beson të dërguarin Muhammedin alayhi salatu vesselam, nuk e ndyt veten e tij, nuk rrin aty ku ai bëhet pis, nuk rrin aty ku cënohet besimi, nuk rrin aty ku Allahu i lartësuar e ka quajtur haram diçka, nuk rrin aty ku Allahu i lartësuar është i dhëruar me atë vend, me atë njeri, me atë vepër, por zgjedh të pastërtën. Lere më pas përdorimi i pijeve alkolike, lere më pas përdorimi i pijeve narkotike. Të gjitha këto, në momentin që gjithë secili prej njerëzve e vepron diçka, e humb atë pastërtinë dhe atë nderin e madh që ja ka dhënë Allahu i lartësuar. E humbet. Allahu ka krijuar mendjen e njeriu për të qenë kthjellët, për të shikuar mrekullitë e Zotit, për të dëshmuar la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. E jo njeriu ta mpi mendjen e tij, ta deh mendjen e tij, mos të di çfarë flet, mos të di ku hedh këmbën, mos të di çfarë vepron me njerëzit. Kjo është urryer tek Allahu i lartësuar.